kundërta e mërzisë? Lumturi. Jo. Atëherë unë do t'ju them disa fjalë dhe ju do më thoni të kundërtën. Ai që e thotë e parë fiton një pikë dhe në fund ai që fiton fiton 20 euro. Shkarkim. Ngarkim. Bravo. Online? Offline. Nisje? Kthim. Si vjet. Ja. Abandonim. Nisje. Mbërritje. Kujnë dhe këshër. Mbërritje edhe kështu. Digjitale? Analog. Private? Publike. Kurile e këshëra. Shpejtësi? Gadal. Punë. Edhe të parë. Nga dalësi. Kapacitet? Mungesë. Përdorim? Shpërdorim. Tani, me që jemi barazim, që do dyja 4 me 4, do bëjmë dhe një të fundit. Kundërta e mërzisë? Lumturi. Jo. Jo. E kundërta e mërzisë është vetëm super simpikal. Tani, këto 20 euro dhe këto 20 GB nga Super Simpikal ndajeni me njëra tjetrën. Faleminderit juve. Pafshim.